Sigurisht fjalë për maturën dhe probleme gjithashtu ka pasur çdo vit, por këtë herë duket se është tej kaluar dhe vigjita janë ndjekur mundësitë e tyre për t'ju drejtuar universitetit dhe një ftesë e lehtë dhe e nënkuptuar për t'ju adresuar fakulteteve private fatkesisht. Shumë e vërtet, kjo është një nga pretendimet e maturande, por edhe të prindërve të tyre. Endo konë lidhje me këtë problematik, si do të zita ja të pak në do të jetë edhe reagimi Ministri Arsimit. Kemi tëftuar Zotin Qemal Braci, maturand, dhe Zotin Qemal Qeku, ekspert e arsimit për shëndetje të dyve. Mjë më gjesë, Zotin Qeku, një mjë se erdhët, me sa duke Qemal është e mëri që ka të bëjmë me arsimin nga Qemal Stafa të Braci dhe të kjo. Dhe po e fillem me ju në fakte, përgjithsues dhe përshkrues të maturës së 2021. Përndajet për stesën. Përndajet që përnot. Faktë se vjetë është bjullë ati procesit të maturës, të cilët unë bjullë me dy vite shkollore të dështuora. Mm -hmm. Pra, duke futur problematika që ka matura në vite, por e, Kjo ju shtua tërbeti, që ishte një problematik shumë i malë psikologik për maturën dhe për gjithë arsimin në Shqipëri, por pandemia ishte ajo që i shkatroj totalisht sistemin arsimor në Shqipëri. Dhe ku shikojmë po të hymë në thëllësit e kësaj, matura fillon që në vitin e 2 të shkollës mesme. Për vektit e, e, e formatit e të lëndëve të thëlluara, Viti 2 të shumë i rësishëm për, këtë, për, për, për maturën. Viti 3 të shumë vazhdimja atyre një hori dhe i kësaj dhe është pas taj përfekshimi me, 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 me përvimit. Por nësë sot kemi pra të mbiullu një proces e, të dështuar arsimor në 2 vite dhe sigurisht e, rezultati kujdo ishte. Rezultati mm -hmm. kujdo ishte e, edhe për efektin se e, matematika është dhe si këm bënd alarmi shumë vite më përpara. Ka 7 vite që matematika vjene përkthyrë nga një vend tjetër, ju jo nga pjesë e matematikësendve shqiptarë të traditës, sigurisht dhe testën do të vinë të formatura të gatshme nga jashtë, të pa asë një lidhje me logike, asë me tekstin dhe asë me pjesën e, e që që farë ka nësuar gjatë gjithë kohës të maturantët, të, të formatuar shumë keqë dhe të përkthyrë jashtë dhe keqë, Dhe sigurisht që kjo është ishtë rezultati. No. Shko, zoti bra që ju e keni parë testin e matematikës të këti viti? Pa. Atere, cili pse maturantët, sigurisht e dhe familjet e tyre, zgjodhën të rebelohen në vënd që të ullin kokon se që kanë bërë vitet e tjera pikrish në këto moment. Qëfar është aji detaj, apo e, cila është mënyra me cilën është hartuar kujtes që i ka bërë ata që të dalin në rrugë, do më të në mos përqëndrohen tek një moment shumë i rëndësishëm? Qëfar bëndë papranushme për, për të gjithë? Si pas jush? Unë, unë nuk mund të besoj që është plani B i këtyre, unë besoj që është plani A për mos kore përfimit e maturës. Unë mendoj që është një, një, një tekst dhe një test i marë i gatshëm nga një vend tjetër, që s'ka lidhje fare me matematikën që e bërë Shqipëri. Po mund të lesim spesifikisht që farë kishtë që nuk shkonte konkretisht të këtu? Ushtrimet, pyet jetë? Jo, ushtrimet ishën korekte matematikës, por mos saro se në, në, në tekstin e matematikës, 7 vite më përpara, janë hequr rrët 20 tema shumë të rëndësishme, sepse sot gjimnasët tona punojnë me një, një matematikë të shkollëve profesionale, jo një, një matematikë të si që është që në gjitha herët. A ku Dhe këtu është nisja e kësaj. Eh, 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 Pastaj, eh, eh, bërja e kërkesave në formën e e, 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 e një anglishtje të përkëtyrë shumë keq, i kishtë e hequr kuptimin se qëfar kërkonte realisht kërkesa lidhe me ushtrimin. ushtrimi që sigurisht e shë korekt, Kishtë simbole, matematikore, uh -huh. por e, gjatë gjithë viteve, gjithë maturantët nuk e këshin bërë të temën e simbole, së të janë hequr. jetë hequr bëj 20 tema nga matematika para 7 viteve dhe në ditet e sotme. Pra ka e, kishtë e, e, tema që nuk janë bërë në matematikë, në fakt në, në provimë e fundë ishte bërë. Plus edhe përkthimi dhe mos orientimi mes kërkesës dhe pjesës... E, të u Tani do të tha kishim edhe kënd vështrimi sigurisht të një maturanti dhe kemi fituar Zotin Qemal Braçi, edhe pse duhet të jetë hera paçi i drejton me Zotin, po duhet të msohesh tani je 18 vjeç, edhe maturant je, do fillosh edhe të paguash për arsimin e lart, kështu që, që e meriton Qemal, më ma apo shkruaj pak Qemali Iri Ma përshkuaj pak në këndë vështrimin të ndë, provimin matematikës dhe sigurisht më përshkuaj pak edhe protestën pasi zagonisht Ministri Arsimit larkëqof të studentve, ako më keqë të gjimnazistve dhe maturandve nuk i ka qef protestat. Pak në ratë parë duke marë parasysh nga gjithë periode e mësimit online, për i, per i periode gëtë gjatë gjatë kohore, dy kute një vite e pak muaj, Uh, provimi matematikës ishte një nivel mbi mesatare. Mm -hmm. Çka do të thotë që një nxënës si mesatares do i duhej më shumë se 2 orë gjysmë kohë për ta plotosur atë provim. Madje edhe disa provim, disa ushtrime prej tyre mund edhe mos i dinte një nxënës si mesatares. E kuptoj. Kjo do të thotë kjo do thotë që ë uh, Puna që është bërë gjatë periudhës mësimit online është krejt e dështuar mësimi online është krejt një dështim, pa të e uh, Arsimit apo uh, gjithë infrastruktura që e ndërtoj ishe krejt uh, mm -hmm. e pa ma përshtachme për mm -hmm. dhe student një posisht. A ka një informacion më fal, mm -hmm. a, a ka ndonjë informacion nëse ka dalë mirë ndonjëri në, në një shkollë, në një rreth, ka performuar mirë? Nuk e di saktësisht ama uh, shoq që uh, edhe nxënësit ekselent që pasur kanë pasur notën 10.00 kanë shqetësime në testin e matematikës. Do të breqë një pyre, ju maturant në cilën shkollë jeni? Unë jam maturant në shkollën teknikë ekonomike të tiran, uhum. shkollë profesionale, Dhe. 4 vjeqare. Tani ju dollet në protest gjithë si klasë, si, uh, matur, apo dollet vetëm ju, uh, personat të tjerë, si u organizuat, si vendosët që pikrish në këto momente kërë janë shumë të rëndësishme, duhet ishë të përqëndruar të gjithë në një provim ka të vështirë, vendosët që ta linit, ta braktisnit, të, të organizoheshit dhe ta vazhdonit madje dhe sot në ditën e treta apo të katërt. Uh, në fakt, nga shkolla ime janë organizuar një grupë uh, zënësish edhe maturantësh, Dërsa nga shkollat e tjera ka pas një organizim më të mire dhe më të strukturuar. Por gjitho gjë ka njësër spontane dhe më njërë krejt rastësore dhe jemi marrë të veshë gjithë në për rrjetët e sociale dhe kemi, kemi komunikuar me njëri tjetërin. Në kuptoj, me gjithë zotit Qejku, nërko kalëm të kë diskutimi. E kuptoj, kuptoj protestën, a keni ju, nga sigurisht eksperienca ju e jetësore dhe profesionale, një ide se si mund të korrigjohet një situatë tjil e tjilë e kryuar? A ka shansa, apo këta fëmi për dalin kota të? Tani, e, duhet që të bari fund e, skema e rivlerësimit, e, skema së vlerësimit. <laughs> kjo është e pak e komplikuar për sepse... orën 7.39. <laughs> po sepse eh, Ministre i Arsimit të tha që do të rivlerësojmë skemen e vlerësimit. Qarë? Dhe kjo nuk është si vjetë, ashtë gjdo vitë. Pra, kjo nuk mund të funksionojë po, me... Po, sa bje pak gjakrat edhe vazhdojët... Kjo park. nuk mund të funksionojë këshu. E, e, provimi matematikës ose do të quhet i birqen dhe është i trisht përta për qeni për qen është mbi nivelin më mesatar, është një nivel ë uh, që sipas uh, gjithë të specialistave të matematikës do kemi një uh, kalëshmëri 60% dhe 40% të që mbetës, paktën me skemën që është sot. Dhe po të referohemi tamam një studimi ë uh, ë uh, notën 5-6 do të marrin uh, 10% të maturantëve, notën 7-8 rreth 30% të maturantëve dhe notën 9-10 vetëm 20% të maturantëve. Pjesa tjetër do të jenë në gelës. pjesa më e madhe do të shkojnë në universitet, do tjetë për pra, universitetet kontingjent për një private. Kjo është skema që uh, uh, në profilin praktikës ti pengon dhe uh, heq uh, një, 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 një skedar të madhë mes uh, universiteteve dhe shkollave të mesme. Pastaj, uh, maturantët nuk kanë kërkuar lëmosh. mosh. Maturantët kanë kërkuar mësim, si që dhe maturantët ju shprej. Êshtë uh, një, uh, një skem që ka fëlluar shumë herët më përpara. Pra, kemi një pandemi e cila kur shtetë i shqiptarë nuk vendosi një lek më shumë në bugjetin uh, e arsimit. Kemi një pandemi që nuk u një sistem elektronik që të funksionon të si gjithë bota në, në pjesën online. Kanë funksionuar gjithë maturantët dhe gjithë arsime shqiptarë me WhatsApp. Kjo, kjo në qonë sot, në këtë maturante kërkojnë thjesht uh, funksionimi mësimi gjatë gjithë vitit dhe bërë një testi real që vjen nga testi teksti që kanë baruar, që kanë qenë për uh, tre vite në shkollët të mesme. Sepse ndryshe, Nëse do të kemi një ullje të nivellit të, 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 të provimit të maturës matematikës, do të kryojmë hendeku në math të një program i arsimor në universitetet. Po. Universitetet janë standarte dhe nuk mund të funksionoj. Ndërko kemi degët që përshka ke dhe të paksimit, të pak nga lërgimi, pak nga distancimi që kryon nota, po mbyllën që do të thotë vazhdojmë me ftesat për universitetet privatë, nëse duket matur... që nga e qartë reforma në arsim. Matura, maturanti i matematikës nuk mund të shkojë në shkensat e natyres në ingjënjëri me këta rezultate që është. Dhe rësot. pikërisht, pra doja të flisja pak me qemalin tjetër. Kemi grupimi letemi si që është shkolla teknike ekonomike që është specifikisht prodhim fabrik për këto maturantë që të shkojnë drejt këtyre universiteteve që në fakt nuk janë shumë të frekuentuara nga maturantët e tjerë dhe me zi i presin ato në zënës nga shkolla profesionale apo nga grupimet të caktuara matematicien është të vegjil. Sa ta ngushton mundësin e një arsimit të lartë cilësor dhe preferencial që malë kjo rezultati kësa e maturë dhe mjës të një? Ma përshkoj pak me, me nota, me, me satarit ponderuar, me këto shpiket shqiptare ajo që ka ngurëtëson më shumë në shkuarjën në universitet është pragu pra VKM-ja e cila parashikon që provimet e maturës të mbartin 50% të notës përfundimtare. Unë për shumë në një, një nga provimet e maturës në matematikë, do shta mund të alkeqe dhe do shta kjo mund të ndikoj në mesatarën time. Dhe kjo do të qoj do më detyroj mua ose të zjedh një universitet privat, ose të zjedh një degë ku ata kanë kuota të lira, pasi uh, unë e shoh shumë problematika këtë pjesë, ku uh, shteti dhe ministeria vendos uh, që maturantit shkojë atje ku ka kuota të lira dhe jo ku ai vërtet meriton të shkojë edhe ku ka aftësi për të zhvilluar dijet e tij. Qemal, unë kam një pyetje. Cili qemal, më fajnë. Jo, qemali, <laughs> <laughs> qemali, të të mbëdhjet vjeqarë. <laughs> qemal, unë kam një pyetje. Në fakt, kësaj protestës tuaj, ju anë mbështetur, dje edhe prindrit, ndërko, cilë është qëndrimi i mësuzve? A jeni të përkrahur prej tyre në këtë moment shumë të vështirë dhe në një, le temi, devijim të til të, të, të maturës shtetërore? A keni mbështetin e tyre? Uh. Dje po, na kam përkrahur edhe prindrit siç e thatë edhe juve, por kemi pas edhe një qendrim nga pjesa e mësuesve të Qemal Stafos që i falenderojmë, edhe janë shprehur goxha mbështetës ndaj nesh edhe ë uh, vetëm mësuesit të matematikës kanë kanë thënë që provimi ka qenë i në një niveli mbi mesatare. Ndërkohë ju do vazhdoni dhe thoni. Ne kemi marrë edhe mesazhe dhe mbështetje nga shumë mësues të, të tjerë. Do vazhdojnë i dhe sot protestën të Ne do vazhdojmë të jemi të organizuar, të organizojmë protesta dheri sa kërkesat të lëtojnë. Ok, e, si edhe një përjetje të fundit, ndoshta, Flavio nëse ma lejon, sepse më bënë shumë për shtypje fakti që pikrish në këtë moment dalin dhe protestojnë. Nuk e di, si është ta njësë është jetën si i rritur, le të themi, me një protest, me një protest për një padrejti, ti si e ndjenë brënda vetës këtë moment, si po e përjetonë? Në fakt, për mua së është protesta e parë që marë pjesë, ka marë pjesë në disa protesta tjera. Mm -hmm. I shëkua kur isha vetëm 16 vjeqe dhe kam qënë të këtë protesta studentëve aty, ah. të e se gjithë të ditë në bërstetje tyre, edhe Dhe ashtu Nga duhet të qemali, ashtu duhet me gjithë të qemali tjetër mund të të mësoj diqka më të vyër që ndoshtë atë të kështë mësuar dhe tek protesta e parë, sidomos të tek respektimi i ultimatumave dhe tek serioziteti i kërcenimeve. Zotit Qejku, ka një mundësi për këta maturant një rrugë shpëtimi përveç riblerësimit rib të vlerësimit dhe ripërsaktimit të përsaktorve? Për mua, këtë test matematikë ose këtë provimi matematikës nuk do të jetë i ligjruar dhe nuk mund të jetë një provim që mund të themi që është vlerësues për këtë maturant. Nëse ne në do futësimi në skemat e rëvlerësimit, vlerësimit edhe rëvlerësimit të skemave të vlerësimit, vlerësimit atëje do të thotë që ne po vendosim ca pej të kuqët të zi, por kur nuk të shkojmë në problem. Për të pas problemet e maturës e, që ne do të mbyllim, ne do kemi një maturë vitin tjetër, edhe më më problematik, do të kemi një, një maturë tjetër, mos arose dhe kishim një maturë vitin e kaluar me, me, me shumë e shumë problemet të tjera. Pra, e, unë mendoj që Ministerës i me do të bëjnë një strategi për këtë dhe gjatë qitë verës, vitet e dyta që janë sot në, në, në gjimnaze, edhe pse janë në kote verës, ato do, do të fillojnë part-time për mua, e, vazhdimit e mësimive, vazhdimit e testeve, Ute. për qëfar është bërë dhe e tani. Tani, një, një parashikim apokaliptik nëse i qëndrojmë të vënave. Pra, nëzënësit shumë të mirë, shumë shumë të mirë, që ja në dalë disi, mund të jenë kompleksuar, sigurisht nga një notë joj mirë në matematikë, dhe i drejtojnë universitetetve private për të pasur një mesatare jashtë zakonisht të mirë, sigurisht me i dendojnë një mojë në master, apo në... PhD, doktoratur e tjere, tjere tjere, dhe të vazhdojnë karrierën e tyre. Ndërkohën, zënsit mesatarë dhe të dobet, gjithashtu dhe i shkojnë universitetet private, se ka ndalë akoma më keqë shkak të provimeve të maturës. Në universitetet shtetrore, në degët e specializuarat të cilat nuk ofrojnë nga universitetet private, kush të shkojnë, si pas jush? Pra, cila është panorama e të diplomuarve dhe profesionistëve të rinë që do të kemi për 3 dhe në 5 vitet e ardhshme? Po të bëjmë një gjiro në universitet, të të shikojmë gjdo vit që kemi pregjismim të studenteve gjdo vit. E qartë. Dhe mos mosarëjmë se këto maturantë zhurme nuk e bëjmë se sot nuk karme një marrë një notë, <coughs> por këto maturantë janë të fokusuar dhe janë e kanë zedhur matematikën e thëluar për të ndjekur shkensat egzakte. Egzakte dhe nuk kanë se si sot është uh, fund i garës, dhe në fund e garës dhe thotë që ti kishe një penges për para, ajo për, për mua është një, një penges artificiale. është një penges artificiale edhe për pafësin e Ministrisë Arsimit, edhe për pafësin <të> e institucion e edhe për pafësin e, e, e gjithë skemës Arsimit sot të Shqipëri, por unë uh, prapë uh, them që përveç asaj që këto janë të pa aftë të të bëjnë diçka reale për arsimin shqiptar, unë mendoj se kanë edhe tash keqësi më të madhe për këta student për të fokusuar artificialisht në fakultetet që që ato duan. Po, sigurisht private. Po, zoti Braçi, e fundit për ty, më përmbledh të gjithë pak a shumë kërkesat tuaja ndaj Ministrisë së Arsimit në një fjalë të vetme, se ke ministren përpara, çfarë do i kërkoje, nga çfarë gjë nuk do të hiqni dorë, nuk do të lëshoni pe. Atëherë kërkesat tona janë shumë të qarta, janë vetëm dy. Ulja e pragut pikëve nga 53 nga nga 53 60 në 43 50 pik maksimale. Pra për të marr notën 10 dhe rëzimi uh, i VKM-së e cila parashikon që provimet mbartin 50% të notës përfundimtare dhe uljen e kësaj përqindje nga 50 në 40% pasi një maturant uh, para provimit gjendet në emocione ose uh, mund Sigur. të ketë probleme familjare i smur ato ko dhe mund të ndikoj në të artë me në ti në universitet. absolutisht në mund, e sak dhe realizushme. Ne mund të ndikoj një nga, nga ka katër provime dhe e artë një ajon të, të shkatrojt për i tyre. Do so, falenderoj shumë Qemal, e, ju falenderoj shumë Zoti Qemal, besoj e kuptuat se cili për kë kisha fjalën. Ju uroj gjithë mirat. Faleminderit shumë të dyve ditën Faleminderit, ditën e parë ju.